Kom ardh në malet mbi fshatin Hogasht, të komunës së Kamenicës, për një arsye goxha të veçantë. Më kanë thonë që në këto male mundesh me gjetë kërpurdha, një lloj fruti, cilin na si popull e konsumojmë goxha shumë. Kështu që unë kam kontaktuar me disa prej banorëve të fshatit Hogasht, edhe kom lënë takim me zotri Fikret Mujen. Në këto male, me këshyrë se qysh gjinden kërpurdhat edhe me pose qysh mujna me i dalu, qysh mujna me i gjet, e të tjera. Tash po shkojna me gjet maspore, trifikretin. Aje lo! Në no, pas kem shef mërë burë. Përshëndetje. Hello. I në rumë më tregon që shpo kalan. Mirë. Apo lodhësh? Ja, ka pak, jo. Unë i marë sot me të pengu. Aha, ne hajliko. I marë me më tregu se qysh i gjoni këpurdat, ku i gjoni realisht, në qëfar kohë e gjonat e tila. Fillimisht të regojmë që sa kohë merësh me këtë zanat me i thanë, me këtë punë, që sa kohë kërkën këpurdat? Po, dikon që një 30 vjetë dalë për këpurdha, pi mos është dikon 12 vjeqari, ja kom njës me dalë. Këpurdha dalin, nuk i dijet fort kohë se kur dalin. Dalin në fund majit, në fillim qeshorit, një kohë që atëhere, edhe dalin tash edhe në stind vjeshtes. Po, edhe, do më thonë është interesant se dojnë temperaturën mu kom pak koha e nxehtë, edhe me pas edhe të reshur atmosferike, edhe mali jonë është i pasur, pylli jonë është i pasur shumë me këpurdha vergan, tujkut ne i thojna, jenë edhe doli si qarka të Sarita, ashtu e kanë emrin, edhe kom dëgjubi shumë trektarve që komuna e Kamenicës e Dardanës e ka këpurdhën shumë kvalitet. Do më thonë është këpurdha shumë e mirë. Gjdo herin atë folë për këpurdha naturale, do më thonë ato që rriten krecësht në natyrë, do të pa ndiku kur gjonjerit e këto. Po, normal, kjo është këpur naturale, është vergan e ujkut, edhe do më thonë nuk ka kur një farë, do më thonë specjet që del në pyllë vetë. Po. Nuk e dim as këqysh del, as qysh rritet, as nuk dim as shumë shka të tonë. Veshtë të na, mali jonë është i pasur shumë me kurdha. A ke gjitha losët? Po, që një një ore gjysë ju më dalë, dyku një 2 kg 3 janë. A, që sa të buka. Sa gjonë zakonisht gjaditës, ndërkohë që po fillojna me kërku edhe po, nëse po, ko? Po, djej kom gjetë 9 kg, 7 do me thonë klasit parë, 2 klasit dytë, okay. Edhe ka ndodhë në 2021, vitin 2021 ka pas sasit madhët këpurdhav, i kom gjetë deri 25 kg, 30 kg, qmimi si dhe kërko, mrena ditët, mrena 3-4 orëve. Po duhet edhe pak më konë zanatli i këpurdhës, për arsye se ka vene që i dalin shumë në volume, me dushk, aha, ose me bari, do të me di që shmi lyp, që mi kërku se mund edhe mi shkjel edhe mi dëmtu. Po, sigurisht. A vazhdojmë? Po, i kërkojmë? Po, vazhdojmë. Përmene e kohën kërë mund me dalë, qërë, opë që një? Qërë, qërë, qërë këpur dha? Qërë, qërë, qërë dhe kjo qetra? Qërë, qërë që është në volume edhe kjo, qërë? Ja, unë s'ka shtu i po e qëto. A përse? Do thonë duhet me pas kujdes shumë. Me konë zanat lija. Edhe me i tërhek. Edhe me i tërhek duhet me ditë qysh. Po, po. Shere shfar këpur dhe saj u mirë. Edhe aja tjetra atje. Këpurdhat e ka një gjotë dveçant është fakti që janë dy lojesh për aty në që janë helmuse edhe ato që të përshtatshme për konsumim. Am të regojnë sa është e vështir me i dalu këto? Edhe që është e mësu ti me i dalu se të pak të në ata që din? Nuk jo, për mu nuk është problemi madhë mi dalu se unë i di këpurdhat, do me thonë janë të helmit, ka shumë loj këpurdhat edhe në pëjllin tonë që i dalin, me emra nuk i di që kanë emrat. Jënë do, i thojna helmuset, helmit jënë gjarë, një të bollat, që ashtu i thojna, ato jënë gjajsh me ngati me tujkut, jënë do të hjevë,
Më thonë dalin na për hije, na për plepa, na për ku ka na na bagram, na diçka, apo unë i hetoj. Po ka raste që i kum pa njerëz që i kanë marrë, kanë menduar që janë të mira ato në realitet, ju ngon kurdha që nuk janë shitë dhe nuk konsumojnë se janë të mira dhe në ushqim. Po ka edhe të njerit janë. Edhe të njerit ato shumë, domethënë, i mbledhmi për me ngran, me hunger, janë të mira shumë. Më tregon ti personalisht a e konsumon kurdhën? Po mendoj përveç asaj që e kuptueshme që keni për shitje. A ndodhë që e konsumoni edhe vetë dhe së janë të shëndetshme këtu, së keni më rriju me kuptu? Po, une i konsumoj edhe këto vergant ujkut, edhe lisiqarkën, gjithasht ato caretat, po. Edhe të njerit, edhe jonë shumë të mira, jonë shumë të qëshme, po do të mja ditë pak edhe qëshme i regullu, qëshme i ndreq, po, se jonë të mira shumë edhe kanë kalori, kom dëgju që kanë kalori ma shumë se mishi, ta shku e di, po. Veç jonë bio dhe jonë naturale dhe shushqim shumë i mirë. Po, na ma shumë i shesmi, ndodhë për shambull të ashtina vjeshtes nuk mujna mi terë dytes klas, i grim, ja hek mi dhevin, edhe shkon kila dhe 25-30 euro, dikon 70 kg, e qesin 1 kg thata, këpur thata, edhe më thona më tash nuk ka konë, nuk ka temperaturat larta për mi terë, e ma te për i shes mi kështu të fresta. Jirë të përmendë shumë shpesh klasa parë dhe klasa e dytë, qka e dalën e një këpur të klasës të parë? Po që për shembull? Qëre për shembull, kjo shembull është e parazdor, është e bardhë në fund, apo pse? Është e bardhë, ndërsa qëre, kjo edhe kjo është e parës, po që të mishi na i thojna, domethënë e ka caret. Edhe është e dytës klas. Domethënë çati o dallimi, kjo është e parës, ajo është më kvalitet ekstra. Kjo kur zbardh kur sarihet çeto, është e dytës klas. Domethënë shkon çmimi çik kjo, shembull shkon tash 3 euro. E dytës klasë shkon një arë e gjysë ose dë. O këtonë është ma e vjetër, këpur ma e vjetër, po. E këtu jonë shembul, këtë jonë pares dorëqër. Këtë jonë këpurda jonë pares dorëqër. Këtë që tu janë që i ke gjithë sëtë? Po, të më dhëmë rëna një arë e gjysë dhe që. Që qëfar këpurda sa e mirë? Po veç zoti që i ka kriju këto dhe e ka qitë dinarin dherë. Edhe është bëgjë, është përfitim i mirë, ka ndodhë do me thonë lirë të madhe, kina marë të parëv. Me këpurdha, po se ka për shumë kur dalin shumë, edhe është mimi mirë, bo aki 100-150 euro më në na ditë e si marmi. So ku në ditë prafërsisht i hargjan? Ma shumë se 3 orë nuk rrinë manë. Ma shumë se 3 orë nuk rrinë manë. Po. Mjafton. Po ka njëherë kur gjoj ma pak, do me thonë, normal që i heci pak ma shumë, po kur gjoj mirë, kur ka mirë për 3 orë, pëse që i gjoj, dje për 3 ori, kom gjithë që ato 9 kg që ta shqërë, qërë këpurdha. Shqërë. A përshë? Po duhet me pas kujdes, duhet me pas kujdes me këshyrë, qërë dhe qëtëra. Qërë. A përshë se janë mullume. Po. Saj, përshë. Edhe është shumë interesant, sikur me thonë, sikur i ka në rojtë, më thonë ishti në rojtë, për shembull e gjon një që aty du të me kërku që aty pari, o kolla që asaj qube, qubë mi thonë, ose therë, ndonë therë, shumë herë therami të indzirë, do më thonë se dalin e për thera, edhe, do më thonë si ta gjojsh një du të me këshyrë shumë, më koni i kujdesë shumë dhe me hetë, shumë ka dalë, se thash ndodhë shumë herë që i gjoj, do më thonë thyme, i shkeli njerë se nuk i shobi se jënë mbulume me dushka, me barja. Që ku e gjetëm një? Shkajtë, hajde. Që e gjetëm edhe një këpurë të jetër. Ta është ti, ndu me përbu me hek vetë. I sholla të prishe. A heka mirë? Po, super. E vogël po, edhe kjo ka vlerë. Ta është u këthim fshatë. Me i dërzu këpurë dhatë. Të një vend ku i grëmbulloni, apo? Po. Okej. Një dita ose metë, a u lodhe? Përshëndetje, a një lodhe? Përshëndetje, ja, po. Rrujt. I në ardhë me dërzu këpur, dha. Ani, së përshëndetje. E këj qësë një konë vetë, kësë përshëndetje. Me dërzimin e këpurdhave, na e mbyllum edhe këtë rrugtim tonin përgjatë mbledhjes e kultivim, po mënej, të përpunimit të tyne. Interesante me pas i proces, përse që kam një pëllqy edhe juve, po përse që jena informu mjaftushëm, lidhër me ato se
ku merren e qysh merren kërpurdhat.